Çështja është pse u ndryshua aksi i rrugës, se duhet të ketë një arsye që në analizën time është një projekt i miratuar në vitin 2010 i projektuar nga ARRSH, i financuar nga taksapaguesit shqiptar, do një arsye shumë të madh që ti ta ndryshosh. Kush ishte arsyeja? Arsyeja e vetme ishte ndryshuar gjurmën për të pesëfishuar vlerën e projektit. Sepse nuk jam bindëse shkresa që ka sjellë drejtori i ARRSH-së, ku thotë ne po e ndryshojmë rrugën sepse ka ka shumë ura, ka gërmime dhe mbushje shumë, po ndërkohë vlera nga 1 milion euro kilometri shkon në 5 milion. Ti e ndryshon që të ulësh vlerën e projektit. Po jo, ne po eliminojmë urat dhe në fund fare po pesëfishojmë vlerën e projektit. E vetmja mënyrë për të për të pesëfishuar vlerën e projektit është të bëjmë një rrugë tërësisht të re, e cila në Qafën e Qarrit në segment të kuq është vërtet terren i vështirë, po nga i gjithë segmenti me ngjyrë të verdhë është një terren kodrinor i lehtë që ishte e pajustifikueshme të bësh një rrugë paralele me gjurmën e vjetër. Se janë të dyja po t'i shikosh me sy të lirë, përveç se kthesave të vogla mund të eliminoje dhe e lije ke gjurma e vjetër, E para, nuk do shkatërroje tokat e ndara me ligjin 7151, i shkatërroi ligji 7151 që i ndau ripa ripa, i fut edhe ti një të ndarë tjetër dhe i shkatërron se ata si do vend punojnë, 500 metra do punojnë me traktor nga njëra anë, 500 metra. E shkatërron një herë në këtë pjesë, plus i bën një rrugë tjetër paralele të pajustifikueshme. Se nuk justifikohet, është Dhe elementi tjetër, ne në gjuhën teknike e përdorim. Sot për të hyrë në shtëpi, hyn nga dera kryesore në korridor, pastaj ndahesh në sallonës. E kundërta ka ndodhur. Në qoftë se projekti i parë e kish parashikuar kështu, tani ti hyn në unazën e qytetit të Ersekës dhe pastaj do shkosh për të shkuar në hyrje të qytetit të Ersekës. Nuk rrugën nuk e kanë çuar në hyrje të qytetit. Po, e kam parasysh tani do futesh në Ersekë? Do futesh në unazë një herë dhe pastaj do kthehesh majtas për të futur në hyrje. Kujt i thua unazë në Ersekë, Rehovës, rrugës së Rehovës? Jo, unaza e vogël e qytetit, ajo me ngjyrë blu që duket në fund fare. Futesh. Ti s'hyn në hyrje, ti do hysh në mes të të, të qytetit, pastaj do shkon te agjencia. Ke agjencia do kthehesh majtas për të shkuar atje. Domethënë, po. do hysh nga banja për të shkuar në sallon. Se unë i njoh nga që e dua fort Do hysh nga banja për të shkuar në sallon. Kjo kjo është zgjidhja në në terma teknikë. Dhe mezi po e prisja këtë rrugë, që është e vërteta, sepse mendoja që rruga do jap mundësi atij vendi ta njohin të gjithë çfarë mrekullie. Të gjithë me zor e kemi pritur këtë rrugë, nuk jemi kundra rrugëve. Nuk normalisht unë jam inxhinier, projektues rrugësh dhe nuk jam kundra rrugëve, po një rrugë që sjell pasoja të mëdha dhe pasoja tu nuk janë për 5 vjet. Kjo rrugë do 100 vjet që ndryshojë prapë. Nuk ndryshon më. U bë tani. Kjo u bë. Tani të mendojmë... Atëherë, rruga u bë. Ju, pse e bëtë këtë? Se rruga mbaroi, u bë fakt tani. Po, ja ta sqaroj këtë pjesë. Mm -hmm. Unë këtë e kam bërë në kohën që sa, sa po kish filluar, sa s'kish filluar rruga. Kuptoj. Me gjithmonë, jo me pretendimin për të futur njerëz në burg, se nuk është ky qëllimi im, mm -hmm. por pretend, ishte pretendimi për të frenuar këtë maskaradë që po ndodh. Shkuat në fillim, takuat njerëz dhe i thatë që është diçka që... E kam telefonuar paraprakisht kryetarin e bashkisë, ku i kam kërkuar të tërhiqej nga të studiojë... Kryetarin aktual. Kryetarit aktual. Po, të studiojë njëherë, të pyesin inxhinierët e zonës. Më ka sfiduar duke më ka duke më thënë nëse ti mendon që është e parregullt drejtohu SPAK-ut. A ta ka kërkuar vetë? Më ka sfiduar vetë. Të ka nuk e kisha në mendje, më ka sfiduar. Po, po ju megjithatë nuk e keni denoncuar atë, nuk keni folur për Nuk e kam denoncuar se nuk kam besuar që një kryetar bashkie, një bashkie si Kolonja, Tropoja, Tepelena, mm. mund të jetë në gjendje të ketë kapacitete dhe burime njerëzore për të bërë një projekt rruge. Kështu që menduat që ai s'ka lidhje me rrugën? Që ai s'ka lidhje me rrugën. Po atëherë kur dolën tani përgjimet e tij që ai paskësh pas lidhje me rrugën? Përse ai s'ka lidhje me rrugën? Ai e ka marrë projektin nga jashtë, uh mhm. -huh. nga një projektues, E ka futur në Këshillin Bashkiak, e ka miratuar në Këshillin Bashkiak dhe e ka nxjerr, e ka drejtuar ARRSH-së sikur e ka është ai hartuesi dhe projektuesi i rrugës. Por hetimet nxorën që projekti është bërë nga një kompani private dhe në disa shkresa shiko, më kanë thënë që ka qenë dhuratë nga kompania private, pa. se u bë, doli në modë në ato kohë që bëheshin të dhuronin shumë projekte dhuratë për të marrë zbatimin. Mm -hmm. Dhe në këtë rast, domethënë, pra Erion Isai është pa lidhje me situatën. Është futur vetë, sipas meje është pa lidhje. Hetimet kanë nxjerrë që ai është futur vetë, ka pasur dëshirë të madhe për të për të bërë pjesë, për të bërë pjesë e diskutimeve. Mm -hmm. Një person që për mua është shumë i rëndësishëm është mm -hmm. investitori i rrugës, që është drejtori i ARRSH-së. Drejtori i ARRSH-së, po. Drejtori i ARRSH-së është investitori i rrugës i cili investon Jo çdo projekt që shkon në ARRSH financohet. Zoti Verdho. Zoti Verdho. Mm -hmm. Jo, edhe këtë e kam takuar paraprakisht, para se të bëj shkresat, i kam takuar, i kam kërkuar. Ju i njihni që i takonit apo si ju dal, ju dal borxhit moralisht. Ju dal borxhit dhe duke qenë se dhe Nik Ergys Verdho ka qenë dhe djali i profesorit të Fakultetit të Inxhinierisë Ndërtimit, ja kam kërkuar dhe i kam thënë mos të turpro babain se kjo është një turp i madh që do dalë në të ardhmen dhe, dhe turp do jetë. Mm -hmm. Kuptova, aty kuptova që ishte një fuqi tjetër mbi Verdhon që e kish detyruar për të, sepse tha ajo rrugë do bëhet. Pavarësisht se unë i kërkova të anullonte tenderin, se tenderi ishte paracaktuar. Unë i shkova Ergys Verdhos me emrin e kompanisë e cila do fitonte tenderin mbas një jave. Kur unë të vi. Ajo i tha do fitojë ky, ndërkohë që mos bëj tenderin, pra ai po. vazhdoi bëri tenderin. Po. Të njëjtën gjë ja bëra dhe autoritetit të prokurimit publik. Mhm. E cila më ktheu një përgjigje më tha ne nuk e ligji nuk na detyron ta ndalojmë, por mbasi të bëhet tenderi ju mund të kërkoni një hetim nga ana jonë. E kërkova dhe ka dalë një vendim, nuk e keni ju aty, ka dalë një vendim në vitin 2021 ku janë dënuar 6 punonjës ARRSH-së për 3 rreth 30 shkelje në lidhje me këtë projekt. Kjo e për, domethënë, i kam takuar moralisht për t'u dalë. Po, zonjën Balluku, pse e keni çuar në SPAK ju? Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë. Tani, ministri dhe drejtori i ARRSH-së është financuesi i çdo vepre. Sado që të vijë dhuratë nga një kompani, sado që të vijë me nga një bashki, ti minimumi do bësh minimumin për të kontrolluar nëse ky projekt është i qëndrueshëm në terren apo jo. Se mund të jetë një projekt që nesër mund të sjellë pasoja të mëdha siç ndodhi dhe siç mendoj që do ndodhi prapë sepse ajo është një rrugë e paqëndrueshme. A pse ju, ju nuk besoni ke ajo rrugë, ajo rrugë do shembet. Jo, ajo rrugë për për shkak të mënyrës se si është projektuar ajo mund të ketë probleme në të ardhmen. Dhe një nga problem, një nga problemet është. Po. Në dimër, mm -hmm. në çdo dimër që nga momenti që është hapur rruga, ajo rrugë është mbyllur sa herë bie borë. Se një rrugë që nuk e kap dielli, po. nuk shkrihet bora dhe po të shkriu bora, ajo mbyllet. Të gjithë po, pak më tutje do shkrinte bora, pak më tutje do shkrinte se tani ka sa afër është? Pak më tutje binte dielli? Po ja pra binte dielli, sepse ajo ajo vjen, domethënë ulet dhe ngrihet prapë dhe krijohet një formë grope aty që Nuk shkrin bora dhe ajo bëhet e rrezikshme. Mhm. Çdo rrugë, asnjë metër katror nuk duhet të rri pa u kapur nga dielli, sepse një ngricë e vogël bëhet problem për aksident. Dhe këto, këto gjëra i kanë, i shikojnë projektuesit. Mhm. Dhe për këtë arsye unë këmbëngula që një projekt fiktiv nuk mund të zbatohet, sidomos në terren të vështirë si Qafa e Qalit. Ndërkohë që tani rruga është fakt i kryer. Rruga është fakt i kryer, gjithsesi përsëri ka mënyra për ta lehtësuar ose për ta zvogëluar sa më shumë atë gabim. Si? Të ripunosh përsëri në atë? Minimumi, ARRSH-ja ka detyrim, jo, sa më shpejt mundësisht dje, të asfaltojë gjurmën e vjetër. A, të, të, të ripunojë edhe gjurma e vjetër? Mbi atë shtresë të bëjë asfalt të ri. Të hedhë asfalt, siç ka ndodhur nga Erseka në drejtim të mm -hmm. Leskovikut, që është bërë një rrugë, rrugë gjurmë e vjetër ka qenë. Nuk u bë rrugë e re. Mbi gjurmën e vjetër bëri një asfalt total të rrugës. E ka detyrim të të bëjë asfaltin, asfaltimin e rrugës dhe pastaj le të vendosin vetë publiku se nga do kalojë. Unë jam, jam i sigurt që do kalojë nga gjurma e vjetër sepse e din që është më e sigurt. Jo, përveç asaj, çdo turist, turistët andej kalojnë nga gjurma e vjetër. Turistët nuk vijnë të shikojnë rrugën, ne se rrugët i kanë më të mira nga ne. Ata vijnë të shikojnë bukuritë natyrore të zonës. Dhe ajo është në gjurmë, pavarësisht gjurmë me kthesa, është ka një bukuri sepse ka pemë, ka natën kur kalon ka edhe kafshë të egra dhe të buta që kalojnë, domethënë është e këndshme udhëtimi në gjurmë. ARRSH-ja e ka detyrim. Ta bëjë këtë gjë. Banorët e Kaluronjës mundësisht dje. Ta asfaltojë, pastaj mbas 5 vjetësh, mbas 10 vjetësh, mund të bëjë lëvizje dhe të rregullojë segmente të vogla. Dhe të lërë të dy gjurmët, se tani s'ke çfarë i bën. Në përpara në momentin që u shemb, një kolegu im më hodhi një mendim, le të mos restaurohet më ajo që u shemb, dhe le të rrijë si një le të rrijë si një praktikë për gjithë studentët e inxhinierisë dhe arkitekturës që të vijnë ta shikojnë një projekt i gabuar ku të çon. Ndërkohë që aty u punua. Të një rrugë historike. Ndërkohë aty u punua mbi të gabuarin. Nuk u hoq dorë, domethënë. Nuk u hoq dorë, vazhdon përsëri po ajo. Edhe ka ka dhe diçka. Ë ju e bëtë në 2020-ën, praktikisht kanë kaluar 5 vjet. 5 vjet të cilët janë shumë. Rruga u bë, domethënë se çfarë rëndësie ka për njerëzit. Mbas ca vitesh, në qoftë se aty ndodh diçka ose në qoftë se rruga ka probleme, askush s'do mendojë, po të paktën Erion Isai u fut në burg, se ç'i bëhet vonë njerëzve për Erion Isain? Po pak rëndësi ka hyn apo s'hyn. E pra, jo, jo, fjala që bie. Nuk ka po, po. rëndësi personi, njeriu, nuk ka rëndësi që ai denoncohet dhe SPAK-u më në fund i gjen komunikimet. Ky ishte edhe qëllimi i kallëzimit që ata të frenonin punimet, të, domethënë të frenonin punimet pa leje mjedisore duke prerë pemë pa leje mjedisore, sepse ato janë të gjitha prova të të fillonin të frenonin punimet pa lejen e ndërtimit, se lejen e ndërtimit do të 3 muaj mbas mbasi kanë filluar punimet. Dhe shumë shkelje të tjera, por nuk u bë, nuk u arrit, pasi kapacitetet e SPAK-ut ishin shumë të vogla në kohën që se sa ish krijuar. Për mendimin tim, atë kallëzim unë atë betejë nuk e fitova, unë e quaj betejë të humbur. A nuk mendoni që e fituat këtë betejë? Po sepse të gjitha pikat që unë parashikoja përveç se dëmit financiar, po. që dëmi financiar është një lloj si nga në buxhetin tim dhe në buxhetin tuaj, po dhe në buxhetin e prokurorëve, mm. të gjitha pikat e tjera, shpopullimi, pjesa gjeopolitike aty të gjitha ndodhën. Ndodhën, kështu që për, unë e quaj një betejë të humbur atë. Dhe praktikisht e vetmja gjë që po ndodh është që Po falet koka e një kryebashkiaku, kaq. Nuk kanë mbaruar hetimet. Nuk kanë mbaruar hetimet, vazhdojnë, por përgjegjës aty janë. Drejtori i ARRSH-së, mhm. keq më vjen. Mhm. Inxhinier është, por është përgjegjës. Mos them që nga përgjegjësit kryesorë të se mund të çmendet kryetari i bashkisë, po, po financuesi me lekët e taksapaguesve shqiptarë duhet të jetë i kujdesshëm kur të financojë një projekt. Sidomos kur ti ke indicio përpara tenderit që Ka probleme teknike projekti, por ke edhe një tender fiktiv që doli fiktiv. Ai ka firmosur, domethënë. Po Balluku? Është ministrja e linjës. E kuptoj, është ministrja, po nuk ka pse, nuk e dinte. I thanë, kjo është më mirë dhe e po bëri. Po ja kam njoftuar unë para para mhm. para po, tenderit unë i kam njoftuar. Pse duhet të të besonte ty që s'ishe pjesë e punës, do të mos besonte inxhinierët të cilët po e projektonin këtë, se ka dhe diçka. S'e di, nuk e di këtë pjesë, po pse nuk besoj dhe ku jemi sot? Po ku jemi sot? Rruga është bërë, jo, rruga është bërë në rregull, është rruga është bërë. U inaugurua, po, pra, kemi një rrugë. Po pra, rruga është bërë, por është bërë bë, është bërë një rrezik, se aty mund të ishte edhe një autobus duke udhëtuar në momentin që rrëshkiti dhe do ishte një katastrofë shumë e madhe, por edhe gjatë gjithë dimrit do ta shikoni edhe këtë dimër nëse do bjerë borë, do shikosh që udhëtarët nuk do kalojnë fare në atë rrugë. Nuk do kalohet. Pra. Po s'kalohet, është e pamundur. Pjerrësia aty është mbi 10%. Pjerrësia, domethënë, ajo mua më kujton, besoj që e keni kaluar, në pjesën e Himarës, kur ra autobuzi me... Hmm. Mua më dridhen këmbët kur kaloj në atë segmentin e Himarës, dhe aty më dridhen këmbët në momentin e këputjes frenave, ajo ka një distancë të gjatë dhe pjerrësi shumë të madhe. Nuk ndodh që të 100% të udhëtarëve, po një herë ndodh. Po një herë ndodh.